Mirdita, sot kam sjellur të bëjmë kebab. Si bëhet kebabi, si e bëj ju. Mund të bëjnë shumë veta kebab, gjithsecili e bën me siç e din, ose siç e kam mësuar dhe e kam provuar dhe më ka dalë shumë i mirë. I bëj gjithnjë. Këtu kam gjysmë kile mish të gri, mish viçi. Një lug rigon, një lug spec i kuq, një lug spec djegës, piper i zi, një lug, di thelpa hudrave të grira, një kokorvez, qep dhe një spec i grir i kuq. Specin e kuq e vë këtu në fillim, që të ja shtrydh lëngun që të mos ta fut brenda me lëng sepse bëhet si qull. Edhe bukë të thekme. Por kam edhe një që ja hedh për ta ndarë kebabin nga qoftja, unë e kam marrë këtu me një dyqan turk që quhet Çementoz. Këtë do të keni dhe të shkruar tek te pinaka që do të vëmë në televizor, në ekran, edhe do të shikoni. Nuk e di ka, a nuk ka në Shqipëri, nuk e di. Kjo jep shije tjetër, kjo e bën kebab. Tashi po filloj, mund do të hedh me radhë. Këtu hedh qepën e grir. Qepën nuk e kam bërë shumë të bluar që mos të lëshoj lëng, pak të grir, ja si që shikoni. Qepa. Filloj me qepën. Filloj me speci do të shtrydhin qik shumë me luk me vete, sa mund të dalë. E hedh dhe speci. Hedh piperin, një luk, juve në qoftë që do bëni nga 1 kile mish, do të shtoni si më tepër. Do hedhësh 2 luk për shembull të vogla, vogla kafeje. Ki është speci kuq, ki është pak djegës, kush ka dhe fëmijë të vegjël që mund të mos e hajnë, mund të mos ja hedhni fare djegësen. Unë ja hedh se e pëlqejnë gjithë. Këtu kam rigonin, si që shikoni po ja hedh gjitha. Këtu kam 2 hudhra të shtipura, vezën dhe një luk të vogël. Ky ka aromë të veçantë. Krip. Sa të kap dora, kripën e kontrollojën vetë. Këto janë tashi, unë do të filloj ta punoj me dorë. Këto do dhe bukë të thekur. Unë kam vënë bukë nga ato të thekme, ti kam grirë. Mund të vëni dhe bukë të zakonshme, në qoftë që së ndodhet kjo, thekni bukën edhe e grini. Unë kam nga këto bukë të thekme. Po i hedhe pak nga kjo duke e punuar të shtë. Do punuar në qik, s'ka asnjë gjë, për krik do të provojmë si gjithmonë qik mishin goj, që të ketë kripën taman. Unë gjithmonë këto unë i bëj në darke, dhe të nesërmen këto dalin shumë të mira dhe brumin e qofteve dhe brumin e kebabëve, e bëj që në darke dhe e bëj të nesërmen, sepse dalin më të shkrifura, fyen, dalin shumë të mira. Tashti në punë e sipër, i shtoj dhe një luk kafe sot buke. E shtoj dhe këtë. Këto janë titha. Këto do të keni të shkruara dhe në pinaka. Një pjek në furrë të sobës. I shtoj pak. Një dorë. Kjo s'ka nevojë për më shumë. I punojnë qik sa të mblidhet brumi dhe të bëhet
një masë tëra dhe të marrën shijen të gjitha njëra tjetrës. E shikojnë qik, e ka kripën masë. Bë pak vajtje dora të shik, si që ke shik një dorën. Pak sa ti njo me dora që të lëshohet. Dhe e vë në shkopa. Këtu kam zjerur tepsi, edhe zgarën, poshtë kam vënur një letër që nuk ngjisi, dhe e bëj tash me shkopa, që bëhet kebabi dhe e vë. Furrin e sobës e kam të 200 gradë, e kam vënë në shtengrofët. E marr rumin tash, e hap në pëllën të dorës kështu. Si që shikoni, po të shkopi në mes. Mund t'i bëni të mëdhaja sa të doni, nuk është e thënë. Mund t'i bëni më të vogla, po prap mishi mblivet, kur futet në furrë mblivet. Ja, si që shikoni. Mund t'i bëni më të vogla, mund t'i bëni më të mëdha, si ajo është në dëshirë të njeriut, si të doni i bëni. E hap kështu të pëllën dorës, e vë shkopi. Dhe kështu me ra. Mund t'i përdoni me patate të skuqura, me çfarë do gjë, sidomos me patate të skuqura, me çik salcë nga ajo që ju kam bërë kosit, me patligjan, me hudhra. E përdor me çfarë do gjëje. Unë i bëj edhe pite, po pite do t'ua tregoj herë tjetër si i bëj, me karrota dhe me qep të njoma. Edhe i bëj si punë, i skuq dhe patate dhe i fut në për to dhe bëhen shumë të mira. Si mund të bësh një suvllaq. Ky është qepabi i fundit që po bëhet, e shikoni tepsinë është gati, furri është 200 gradë dhe i vëm përpjekja në furrë. Mas pak do t'ju tregoj sa të marri një faqe nga sipër, i kthej nga ana tjetër dhe do t'ju tregoj se me çfarë i lyej mbi vete që të marrë edhe ngjyrë kepabi edhe e bën dhe më të shishëm. Por do i vëm një herë kështu dhe kur t'i kthej nga ana tjetër, pra do t'ju tregoj se si do i vë. Tash po i fus në furrë, si që shikoni, tash i nxorra nga furri, kanë del nga 15 minuta, jo më tepër. Tash këtu kam vaj ulliri me një çik spec të kuq, edhe për ngjyrë edhe për shije. Kush të doj mund ta bëj me djegës, unë e kam spec të kuq, jo djegës. I liej pak kështu, mi vete, po bëj 3 copë, i kthej nga ana tjetër, i kthej kështu nga ana tjetër, si që shikoni, që të piqen dhe nga krau tjetër, një lloj si që jam pjek. Dhe i fut prap në furrë të sobës. I vazhdoj të gjitha kështu i bëj me spec dhe i vazhdoj i fut në furrë të sobës prap dhe ja 15 minuta që të piqen nga krau tjetër. Tash sa i nxorra nga furra, nga soba, janë pjek mirë. Lëngun e kanë kulluar poshtë që nuk bëhet as soba pis, as tepsia. E kulloj të gjithë lëngun këtu. Mund t'i shërbeni me çfarë dëshironi, me sallat, me ato salcat që ju kam dhe me kunguj, me kocë shkojnë shumë. I shërbeni me çfarë të doni. Unë i shërbej me pite që i kam bërë vetë, i bëj vetë pite, ta është menuja ime që i bëj vetë. I bëj me karrota, me qep të njoma, mi hanë shumë fëmija, do t'ju tregoj edhe piten që mund t'i shërbeni dhe me pite, si që të dëshironi juve. Faleminderit shumë për shikimin, ju uroj një ditë mbarë.